Shtohen personat që marrin metadon pran qëndrës Aksion Plus të Korçës, nëse deri para pak kohësh, çdo ditë pran kësaj qëndre merrnin metadon 70-75 persona, momentalisht ky numër ka shkuar deri në 100. Sipas infermierës së kësaj qëndre, Marinela Fustanja, ka prej atyre që largohen për shkak të rifillimit të heroinës, ashtu siç ka persona që rikthehen për të shkëputur nga përdorimi i kësaj droge. Persona që hyjnë e dalin nga kjo skem janë kryesisht përdorues që kanë probleme familjare, por edhe të tjerë që umbasin vendin e tyre të punës. Ndaj edhe për këtë punonjësa e kësaj qendre mendon se kjo kategori shoqërore ka nevojë jo vetëm për familjet, por edhe për shoqërinë, ndryshe do ta ketë teje të vështirë për tu shkëputur. Po, duhet të theksojmë se gjatë kohës, gjatë periudhës së dimrit, personat të cilët janë përdorues, kanë qenë përdorues heroinës, shtohen regjistrimet pranë qendrës të Aksion Plus Dega Korç. Kjo ndodh sepse edhe stina e ftohtë dhe sidomos pas largimit të pandemisë, këta persona kanë pësuar probleme të ndryshme, familjare, shoqërore, humbje pune, rritja e papunësisë, rritja e ulja e ekonomisë. Këta persona i ka bërë që të paraqiten pranë qendrës tonë dhe të marrin ilaçin e metadonit. Këta persona janë të përditshëm, duhet të theksojmë se personat që jetojnë në fshat vinë e marrin 2 herë në javë, kurse personat që jetojnë në Korçë marrin të përditshme ilaçin e metadon. Në zonat rurale ka goxha persona të cilët vinë dhe janë regjistruar pranë qendrës tonë. Ka persona të cilët e ndërpresin këtë ilaç dhe vazhdojnë jetën e tyre jashtë. Ka persona të cilët rikthehen, ka të tjerë të rinj të cilët kanë dalë nga JPV-ja, nga burgu dhe direkt paraqiten pranë qendrës tonë sepse janë në vazhdimsi të marrin ilaçet, sepse dhe atje marrin ilaçin e metadonit. Ndërkohë që merr ilaçin e metadonit, ai shkëputet nga heroina dhe përdor vetëm këtë ilaç. Në momentin që un kam persona të cilët përdorin ilaçin e metadonit dhe jetojnë normalisht në shoqëri, janë të ingranuar, punojnë, janë të ingranuar në familje, merren me fëmijët e tyre, sepse ka dhe persona të cilët kanë kryuar familje dhe janë normale. Në momentin që ata shkëputen nga ilaçi metadonit, është vështirësia më e madhe për të jetuar në shoqëri, sepse duhet të ingranohen edhe pa këtë ilaç. Ka dhe persona shumë të rallë të cilët e kanë hequr dorë dhe nga heroina dhe nga ilaçi metadonit dhe janë ingranuar në shoqëri. Por duhet të theksojmë që i ndihmon shumë puna. Këta persona duhet të punësohen diku në mënyrë që të heqin dorë nga droga dhe nga ilaçi. Duhet të punësohen diku. Duhet të ndihmojmë sidomos me punësimin. Me punësimin, me punë të lehta, të ingranohen në shoqëri dhe të harojnë atë që kanë kaluar, sepse shumica këtyre personave janë dhe me probleme mendore. Marrin dhe ilaçe psikotike, të cilët i rëndojnë akoma më shumë për jetën. Vetëm në dy aksionet e fundit, policia e Korçës ka arrestuar më shumë se 50 shpërndarës të lëndve narkotike të forta, ndërkohë që ka proceduar më shumë se 150 të tjerë.